Policia përdori ujin me presion, gazin lotësillës dhe sprajin me piper për të shpërndar protestuesit e mbledhur para kuvendit që sulmuan me gure sende të tjera të forta, efektivët dhe mjetet e deputetëve, duke shënuar kështu për shkallëzimin më të fortë në më shumë se një muaj tubime. Tensionet nisën me mborritjen e deputetëve në kuvend, disa prej të cilëve u qelluan me vezë. Disa protestues kishin arritur të kalojnë kordonin dhe qëndronin në një lokal, nga ku nisën goditjet e ligjvënësve, mes të cilëve edhe Ulsimanja. Kjo është policia shqiptare! Blut ndërhyn më njëherë, duke shoqëruar disa prej protestuesve, mes të cilëve edhe Gent Prognin, një prej protagonistëve të tubimeve që mbahen çdo ditë para kryeministrisë. Pamjet e fiksuara nga operatorët e gazetarët e Oranews treguan protestues dhe efektiv policie të dëmtuar gjatë përshkallëzimit. Makinës së kryetarit të kuvendit ju hodh miell e vezë. Me sulme u pritën edhe antar të qeverisë e ligjvënës të tjerë socialist. Përshëndetja me dy gishte e një deputeti të PSD-s nxiti tensione dhe reagim. Protestuesit më pas u drejtuan hyrjes qendrore të kuvendit, ku në përplasje me policin hoqën rrethimin me kangjella. Adriatik Lapaj u kundërshtua në protest, ndërsa mbështetës të tij u përfshin në incidente me gazetarët e operatorët e mediave në transmetim të drejt për drejt. Përfundimi i seancës dhe përpjekjet e ministrave e deputetëve për t'u larguar solli për shkallëzim të ri. Kryeparlamentari Niko Peleshi u detyrua të kthehet pas për shkak të pritës, ndërsa Tauland Balla mbeti për minuta me radhë i bllokuar. Policia nisi më pas një operacion për largimin e protestuesve, duke përdorur fillimisht ujin me presion, çka përshkallëzoi përplasjet dhe protestuesit nisën të sulmojnë me gur. Një grup të rinj sulmoi këtë makinë policie duke shkatruar, akt pas të cilit policia nisi ndalime në rrugë, siç tregojnë këtopamje. Policia mësohet se ka ndaluar të paktën 17 protestues për aktet e dhunës, mes të cilëve mbetën të dëmtuar disa qytetarë dhe efektiv policia.